Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e ditës, tani më në dritaren tonë të komunikimit, ku njiheni me resortet të cilat shndërrohen më pas në adresën tuaj të pushimeve verore. Sot do të nisemi nga Tirana dhe do të pushojmë në një nga zonat më të bukura dhe më të njohura që tani më është kthyer në një destinacion veror. Është pikërisht Sharm El Sheku, ai që tërheq pafund vizitorë nga çdo cep i botës dhe pa diskutim që ne nuk mund të mungonim dhe pa ofruar alternativa pikërisht nga ky vend. Do të pushojmë në një resort me pesyje, I cili vjen kështu si pjesë e familjes së madhe të Sunrise. Bëhet fjalë për Sunrise Diamond Resort, një resort I cili është shtëpia e pushimeve për të gjithë familjen, duke qenë se do të keni një shumë lëshmëri trajtimesh dhe aktivitetesh të ndryshme, si për të rriturit, ashtu edhe për të vegjlit. Do të keni mundësinë që të akomodoheni në godinën qendrore, por gjithashtu edhe në zona të ndryshme, të cilat janë të krijuar në formën e biletave të vogla për të asistuar të gjithë ata që pushojnë në një numër më të madh personash dhe duan të kenë më shumë intimitet, ku pa diskutim, duke qenë se është një resort me pesë nuk mund të mungoj akomodimi të jetë luksos në mënyrë që secili prej jush të ndihet sikur po pushon në shtëpi. Duke qenë se është një resort I cili pa diskutim që mikpritjen e ka cilësin kryesor të suksesit të tij, nuk do të mungoj llastimi që në orët e para që do të mbërrini dhe derisa të largoheni. Kështu do të keni mundësinë që të provoni kuzhinën tradicionale egjiptiane në të gjitha restorantet që Sunrise Diamond ofron, në restorantin kryesor apo në restorantet me menu à la carte ku do të keni mundësinë që jo vetëm të shijoni shijen egjiptiane, por gjithashtu atë italiane, franceze dhe greke. Duke qenë se do t'ju bëj një udhëtim në përbot për të shijuar çdo shije që ju vjen ndërmend dhe pa diskutim që shefat e kuzhinës do ta përgatisin në mënyrën më të mirë dhe më të bukur të mundshme. Por sigurisht nuk do të keni mundësinë që të konsumoni vaktet tuaja vetëm në ambientet e brendshme, por gjithashtu edhe në ambientet e jashtme të Sunrise Diamond Resort, duke qenë se dëshiroj që të ndiheni edhe më pranë magjisë së detit të kuq dhe duhet të thënë që është një nga arsyet kryesore dhe një nga atraksionet kryesore sepse pushuesit zgjedhin kaq shumë Sharm El Sheikun për të kaluar pushimet e tyre. Magjia e detit të kuq është e njohur gjithashtu edhe për bukurinë e saj nënujore, për të gjithë magjinë koralore që ofron për turistët, të cilët pa diskutim duan të shijojnë edhe pak më shumë adrenalinën me sportet ujore, sikurse mund të jetë zhytje në det, për gjithashtu snorkeling dhe një xhiro me varg, pse jo, për të shijuar të gjithë pamjen fantastike që ky det ofron apo për të shijuar ato aktivitete sportive të cilat do të keni mundësi që të zhvilloni buz plazhi, duke qenë se do të keni mundësinë të luani voleybol në plazh, basketbol, pingpong e një shumë dëshmëri sportesh të tjera për të gjithë ata që pushimet I duan dinamike. Po për ata që janë disi pak më dembel dhe duan relaksin e pushimeve, sigurisht që Sunrise Diamond ka menduar edhe për ata. Do të keni mundësinë që të akomodoheni në shezlonet të cilat janë të vendosura në pishinën qendrore të këtij resorti apo të pushoni dhe të relaksoni totalisht në zonën e spas, si një nga zonat më të bukura dhe më të njohura të kësaj zone, për shkak sepse Sunrise Diamond ka marrë kështu shumë review pozitive sa I takon qendrës së spas, ku do të keni mundësinë që të shijoni një shumë lëshmëri trajtimesh sa I takon trupit, por gjithashtu edhe për të relaksuar mendjen, pse jo, nga një vit I gjatë dhe lodhshëm në punë, kush nuk do ta kishte të nevojshëm një pushim relaksues dhe një trajtim me pesyje, sikurse spaja e Sunrise Diamond ofron për të gjithë pushuesit. Ndërsa mbrëmjet I takojnë të gjithë familjes, është momenti ku e gjithë familja bëhet bashkë, për shkak sepse përgjatë ditës fëmijët do t'ju humbasin disi nga syt, pasi stafi I profesionistëve të Sunrise Diamond do të kujdeset për ta për gjatë gjithë kohës, në mënyrë që ju të jeni të relaksuar, të pushoni ashtu sikur se duhet dhe të rigjeneroni energjitë tuaja për një vit tjetër të gjatë dhe të lodhshëm në punë, pse jo. Gjatë kohës që fëmijët tuaj do të jenë duke u argëtuar në zonën e mini klubit, pa diskutim që ju të rriturit do të keni mundësinë që të shijoni çdo shërbim tjetër që Sunrise Diamond ofron, ndërsa në mbrëmje do të takoheni edhe me të vegjëlit tuaj dhe do të shijoni shfaqje të ndryshme që Sunrise Diamond ofron me muzik live apo shfaqje të ndryshme me DJ, me animator dhe shumë të tjera, pasi sigurisht argëtimi është një nga cilësit e suksesit të këtij resorti, njëjtë paralelisht me mikpritjen. Për të mos harruar më pas që në rast se dëshironi që të njeheni edhe më shumë në detaje me kulturën egjiptiane, sigurisht që do të keni mundësinë që të shijoni një xhiro në qendrën e Sharm El Sheikh, ku do të keni mundësinë që të blini suvenir të ndryshëm dhe të krijoni kujtime fantastike së bashku me fëmijën tuaj. Ju ftoj të ndiqni insertin në vijim për të marrë edhe më shumë informacione sa I takon Sunrise Diamond pikërisht në Sharm El Sheikh dhe do të rikthehemi në studio për t'ju bërë më dije detajet teknike të ofertës. Me kopshte të bukura dhe një plazh privat, Sunrise Diamond Beach Resort ju ofron të gjitha elementet e nevojshme për një paketë pushimesh të paharrueshme. Afërsia e tij me qendrën simpatike të Sharm El Sheikh është një përfitim shtesë goxha I vlefshëm. Shpërtheni në aventura me familjen tuaj në aquaparkun spektakolar të resortit,
ose e thjesht, relaksohuni ndërsa shikoni se si dielli perëndon mbi qetësinë e detit të kuq. I vendosur në kodrën Om El Seid, ky resort ka plazhin e tij privat, ndërsa përfshin 4 restorante dhe 3 pishina. Në Sunrise Diamond Beach Resort, rehatia juaj dhe paqja e mendjes janë përparësia kyçore. Resorti ka një vendodhje tepër favorizuese, pasi I ndodhet vetëm 20 minuta larg aeroportit ndërkombëtar të Sharm El Sheikh. I konceptuar në shtëpi tradicionale të bardha, ky kompleks I ka të gjitha. Dhoma të bollshme në dizajn bashkohor, restorante dhe bare të ndryshme, ambiente rekreative si fush volejbolli dhe pishina të hapura, si edhe një sër shërbimesh të veçanta duke përfshirë këtu kujdestarinë e fëmijëve dhe shërbimin e limuzinës. Hoteli është gjithë përfshirës dhe I hapur gjatë gjithë vitit. Ai vë në dispozicionin tuaj 438 dhoma, ku midis tyre janë edhe dhomat familjare, dhomat luksoze, dhomat e biznesit, dhomat hipoalergjike, madje edhe dhomat me krevate specifike mbi 2 metra për njerëzit e gjatë. Të gjitha dhomat në Sunrise Diamond Beach Resort janë me TV satelitor, një minibar dhe tualet privat. Çdo dhomë ka balkon me pamje nga deti I kuq ose nga zona e pishinës. Stafi, I cili komunikon në shumë gjuhë të huaja, është në dispozicionin tuaj 24 orë në ditë. Muzika live, shfaqje me animator dhe jeta e natës me DJ janë vetëm disa nga aktivitetet argëtuese të mbrëmjes. Mysafirët mund të shijojnë një larmi ambientesh ngrënjeje duke përfshirë restorantin oriental të vendosur në plazh, restorantin italian apo edhe restorantin elegant indian. Ekzistojnë gjithashtu 12 bare që ofrojnë një zgjedhje të pikave relaksuese, ku mund të shijoni një pije freskuese. Resorti ofron një qendër spa dhe fitnessi dhe një qendër ndërkombëtare zhytjeje, ku mund të eksploroni shkëmbind në New York dhe peshqit egzotik të detit të kuq. Nuk mungojnë as varietetet e gjëra të trajtimeve si manikyr, pedikyr, trajtimet e fytyrës apo edhe stilimi I flokëve. Sigurisht, pa harruar edhe saunën, jacuzzin, banjot turke dhe masazhet. Gjithçka ju duhet për një rigjenerim të plot të mendjes dhe trupit tuaj. Ditë relaksuese ju presin në ndjellin egjiptian dhe sporteve ujore emocionuese. Sunrise Diamond Beach Resort në Sharm El Sheikh. Zgjedhja e duhur, fal VAS Tour Operator. Jemi rikthyer këtu në studio pas të keni ndjekur insertin ilustrues që I takon Sunrise Diamond dhe tani nuk ka mbetur gjë tjetër veç se t'ju bëjmë dije detajet teknike të ofertës, të cilat janë të afishuara në pjesën e poshtme të ekranit. Do të keni mundësinë që të niseni për tek Sunrise Diamond në datën 22 korrik me një charter direkt I cili pa diskutim që do të jetë tejet komod dhe më pas do t'ju mikpres stafi I VAS Tour Operator dhe do t'ju asistojë deri në ambientet e Sunrise Diamond në një çmim të reduktuar nga çmimi fillestar prej 925 euro për personë vetëm 858 euro për person. Është një paketë all inclusive ku pa diskutim që do të keni mundësinë që të shijoni të gjitha llastimet që Sunrise Diamond rezervon për secilin prej jush pa shpenzuar asnjë qindark më tepër. Por kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që kuajnë sot dhe nesër, ndaj ju ftoj të telefononi në 069 70 13 13 1 ose të kontaktoni me çdo agjenci VAS Member, pasi ata do të kujdesen deri në detaje sa I takon rezervimit të paketës tuaj të pushimeve dhe ju më pas të relaksoni dhe të shijoni të gjithë magjinë që Sunrise Diamond ofron për secilin nga ju. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Sigurisht do të shihemi në episodin e radhës me një tjetër resort dhe një tjetër destinacion. Deri atëherë, mirupafshim.